Si CBS, ndërmarrja prodhuese e produkteve të markës The Coca-Cola Company në Shqipëri, ka vendosur për të dhuruar në emër të punonjësve të saj një donacion në vlerën 6 milion lek në favor të shërbimit infektiv pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Në një moment të një emergjence kaq serioze që përfshin vendin tonë, ndërmarrja e Tiranës gjykon sipas fjalëve të presidentit të saj, Luka Buzi, se ky dhurim është një gest i nevojshëm me qëllim për të ofruar një mbështetje konkrete për të përballuar më mirë këtë emergjencë. Kjo iniciativë, si shumë të tjera, u bë mundur falë sjelljes së përgjegjshme të të gjithë njerëzve që punojnë në CCBS. CCBS është një ndërmarrje konsumi të gjerë të pijeve, lider në treg dhe përfaqëson një përsosmëri në sektorin e saj në Shqipëri dhe sot ajo ndjen nevojën për të demonstruar në mënyrë të prekshme afërsinë e saj me një strukturë shumë prestigjioze të kujdesit shëndetësor, siç është shërbimi infektiv pranë qendrës spitalore Nën Tereza në Tiranë, e cila është angazhuar në vijën e parë në luftën kundër pandemisë koronavirus që ka goditur Shqipërinë. Një gest që nuk është dhe sigurisht nuk do të mbetet i izoluar. Kompanitë si CCBS janë të përbëra para së gjithash nga njerëzit, njerëz që kanë ditur të përgjigjen, të reagojnë dhe shpalosin solidaritet konkret me sigurinë dhe vetbesim, që kur gjithçka të ketë kaluar, do të mund të gjithë së bashku të rifillojmë përsëri me energji dhe më të madhe dhe madje më të vetëdijshëm për potencialin e tyre.